Brit mat mere e paniku për jetu dëgjua në Iran. Kjo turm njerëzi ish pojeste dritvari të komandantit ushtera Qasem Soleimani, të cilin e përkujtua në 4 vjetorin e vrasjes së tij, kur bomba e par ndërpreu ceremonin. Mbi 100 persona mbetën në vend, derisa 171 të tjerë u plagosën. Ndima për ta erdhi, por pas 15 minutash, ndodhi edhe një tjetër shpërthim, duke shkaktuar vdekjen edhe të ekipit emergjent, që shkuan të dalin në ndim të lënduarve. Një zyrtar i lartë iranian e quajti këtë sulm terrorist, por nuk drejtoi gishtin për të fajsuar direktikë. Javën e kaluar, Irani dhe disa nga përfaqësuesit e tij të armatosur akuzuan Izraelin për vrasjen e një komandanti të lartë iranian në Siri, duke u zotuar për hakmarrje. Në anën tjetër, Izraeli akuzon Teheranin për financim dhe armatosjen e Hamasit. Mandje, ministri i mbrojtjes izraelite, Yoav Gallant, tha muaj në kaluar se vendi i tij është një luftë me shumë arena, duke u sulmuar nga 7 prej tyre, përfshirë Iranin. Shtetet e Bashkuara, gjithashtu kohëve të fundit, kanë rritur përfshirjen e tyre ushtarake në lindjen e mesme. Muajin që shkoi ushtria kreu sulme ajrore ndaj Kadip, Hezbollah, të mbështetur nga Irani dhe grupeve të lidhura në Irak, meq një sulm plagosi 3 trupa amerikane. Ndërkaq edhe javën e kaluar, helikopterët amerikan fundosën 3 barka që i përkisnin rebeleve Huti të mbështetur nga Irani në detin e Kuq, duke vrarë ata që ishin në bord.